Kryeministri Rama ka vendosur të mos e nxjerrë emrin dhe adresën e agjencisë së huaj që faktoi sipas tij se audiopurgjimi i vëllait të ministrit të Brendshëm ishte montazh. Ekspertiza e shkencore i shërbeu Ramës vetëm si provë për të qartësuar veten, por nuk ka vlerë ligjore. Unë nuk jam drejtuar asnjë firme dhe asnjë kompanie, unë jam drejtuar një agjenci të specializuar. Adresën nuk mund t'ju jap. Ajo çka kam bërë ka qenë urgjente për mua, për ditur unë të vërtetën. Nuk ka vlerën e një prove. Ashtu si në ditën e parë që u prononcuar për këtë çështje, Rama vazhdon të këngul tek ideja e montazhit dashakeqës të opozitës për të bllokuar hapjen e negociatave. Unë e falenderoj Partinë Demokratike që e bëri shumë të lehtë demaskimin e kësaj maskarade me atë shfaqje që dha dje. Në konferencën e dhënë në aeroport pas kthimit nga Sofia, kryeministri sqaroi se mbrojtja që po i bën Fatmir Xhafajt nuk ka lidhje me atë që i bëri pararsit të tij Sajmir Tahiri, apo dhe ishkurë bashkiaku të Kavajës Elvis Roshi, që u shkarkua pas problemeve me ligjin e dekriminalizimit. Jam referuar atyre që unë kam ditur në rastin e parë dhe në rastin e dytë. Unë nuk i heqë si presja sot atyre që kam thënë për Sajmir Tahirin. Dhe ministri i Brendshëm do vazhdoj të jetë në krye detyrës të cilën e bën me rezultate shumë domethënëse. Pyetja se pse vazhdon të vendos në krye të Ministrisë së Brendshme njerëz me familjarë të inkriminuar e nervozoi shefin e qeverisë, i cili u largua nga konferenca. Në sinkron me Ramën ka qenë dhe ministri i Brendshëm, që i qëndron teorisë montazhit, pasi u pyet për dëshminë e Albert Veliut. Detyra ime është të punoj për prokurorinë speciale, për policinë speciale. Detyra e tyre është punojmë për qytetarin digital të sajuar, kjo së çështja ime, çështja e tyre. Unë kam zgjedhur të rrugë, ata kanë zgjedhur atë rrugë. Për mua është shumë e rëndësishme të bëj detyrën.